Cilat gjëra e shtojnë bereqetin e njeriut në dunja? Thirre familjen tënde në namaz dhe ban sabër, duro në atë thirrje. Ai njeri i cili lexon Kur'an, ajo familje në të cilën jehon Kur'ani, leximi i Kur'anit është i bereqetshëm në jetën e njeriut. Që sa vite martesë nuk kam fëmijë, sa ma shumë istigfar. U ankua për fukarallëkun, tha kërko falje te Allahu. Sa ma shumë njeriu në jetën e tij të thotë Estagfirullah. Estagfirullah. Innal hamdalillah نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanehu ve teala, atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona ia dërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu alejhi ve sellem, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, nuk ka dyshim se bereqeti në jetën e njeriut, në jetën e besimtarit është shumë i rëndësishëm. Të ketë besimtari bereqet në jetën e tij, në kohën e tij, në punët e tij, në familjen e tij, në pasurinë e tij e kështu me radhë. Allahu Azza wa Jall disa njerëzve ju jep bereqet shumë, e disa njerëzve ua humb bereqetin. Andaj dikush prej nesh mund të ban pyetje dhe të thotë, atëherë, cilat gjëra e shtojnë bereqetin e njeriut në dunja? Cilat janë ato shkaqe, çka ndikon që Allahu Azza wa Jall neve të na jep bereqet? Nga shkaqet që Allahu Azza wa Jall zbret bereqet në jetën e njeriut, në jetën e besimtarit, janë disa shkaqe që Allahu Azza wa Jall i ka përmendur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka njoftuar në mesin e tyre. Falja e namazit. Ai i cili e fal namazin në jetën e tij, përveç shumë mirësive, përveç shumë begative, atij njeriu Allahu Azza wa Jall i jep bereqet. Tha Allahu në Kur'an: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Thirre familjen tënde në namaz dhe ban sabër, duro në atë thirrje. La nes'eluke rizqa, ne nuk kërkojmë prej teje rizk, furnizim, nahnu nerzukuk, ne ty të furnizojmë. Ai i cili falet, ai i cili merr abdes, ai i cili bie në sexhde, ai i cili thotë Subhana Rabbiyal A'la, atij njeriu, asaj familje, atyre besimtarëve, Allahu Azza wa Jall ju jep bereqet në jetën e tyre. Gjithashtu, nga shkaqet që e shtojnë bereqetin në jetën e besimtarit është leximi i Kur'anit. Kur'ani, fjala e Allahut Azza wa Jall i cili i tëri është bereqet. Tha Allahu Azza wa Jall, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati." Këtë libër që ne ta kemi zbrit ty, i cili është i bereqetshëm, që njerëzit duhet t'i meditojnë ajetet e tij. Ai njeri i cili lexon Kur'an, ajo familje në të cilën jehon Kur'ani, ajo shtëpi në të cilën dëgjohen fjalët e Allahut Azza wa Jall, ajo shtëpi është me bereqet. Aty ku hin njeriu dhe e sheh babën plak i cili është duke lexuar Kur'an, kthehet në namazin e sabahut dhe e sheh loken duke lexuar Kur'an, Kthehet prej pune i zoti i shtëpisë dhe e sheh bashkëshorten duke lexuar Kur'an. Shkon në kohën e gjumit që të bie të pushon, i sheh fëmijët me Kur'an në dorë duke lexuar Kur'an. Ajo shtëpi është e bereqetshme. Për dallim prej asaj shtëpie, që ndoshta baba plak nuk di të lexo Kur'an, ndoshta lokja ka problem me sytë, ndoshta bashkëshortja është e nzanë me punët e shtëpisë, ndoshta i zoti i shtëpisë gjithë ditën lodhet, angazhohet, nuk ka kohë për të hap fjalën e Allahut, ndoshta ajo vajza e vogël qëndron gjithë ditën në telefon, ndoshta djali gjithë ditën merret me lojra, fjala e Allahut nuk figuron, nuk ekziston në atë shtëpi ku pritet bereqeti. Fjala e Allahut Azza wa Jall, leximi i Kur'anit është i bereqetshëm në jetën e njeriut. Gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u surat al-Baqara", lexojeni Suren Bekare, o ju besimtar, o ju musliman, o ju që dini të lexoni Kur'an, lexojeni në shtëpitë e juaja Suren Bekare, fe inne akhdheha barake, leximi i saj është bereqet, lexoje Suren Bekare, leximi i saj është berake, lania e saj, wa terkeha hasra, Lania e saj është pikëllim, është dështim, wala tastati'uha al-batala, dhe asaj nuk i bëjnë ballë magjistarët. Lexoni Kur'an, lexojeni suren Bekare, lexoni suret e fundit, lexoj Ajetul Kursi, lexoj fjalët e Allahut Azza wa Jall, që të jesh i mbrojtur, i ruajtur dhe të njëjtën kohë Allahu të të jep bereqet. Gjithashtu nga shkaqet që e shtojnë bereqetin në jetën e besimtarit është istigfari i shumtë. Sa ma shumë njeriu në jetën e tij të thotë Estagfirullah, estagfirullah, e sidomos në kohën e sotme që ne jetojmë të, të rrethuar ndoshta nga gjitha anët me harame të shumta, ndoshta sytë tu shkojnë në haram, veshët tu dëgjojnë haram, Prekja jote mund të jetë në haram, lëvizjet e tua, jeta jote mund të jetë e rrethuar me shumë sprova të haramit, së paku kur të kthehesh në mbramje në shtëpi, apo para gjumit tand, mos harro të kërkosh falje prej Allahut Azza wa Jall për gabimet e tua. Thuaj estagfirullah, estagfirullah, tha Allahu Azza wa Jall, fa qultu estagfiru rabbakum, Innehu kane gaffara, jursilis semae alejkum midrara, wa jumdidkum bi emualin, wa benin, wa jexh'al lekum xhennatin, wa jexh'al lekum enhara. Nuhi a.s. i tha popullit të tij, o popull, kërkoni falje te Allahu sa ma shumë, bani istigfar, Thuni estagfirullah, kërkoni falje, Allahu do t'ua falë gjynahet, Allahu do të lëshon bereqet prej qielli, do të lëshon shi, e pastaj, wa jumdidkum bi emual, do t'ju jep pasuri, wa benin, do t'ju jep fëmi, wa jexh'al lekum xhennat, do t'ju jep kopshte, wa jexh'al lekum enhara, do t'ju jep lumenj. Andaj dikush prej njerëzve, Shkoi te Hasan Basriu, u ankua për fukarallëkun, tha kërko falje te Allahu, sa ma shumë istigfar. Dikush shkoi dhe u ankua dhe tha që sa vite martesë nuk kam fmi, sa ma shumë istigfar. Dikush u ankua, Hasan Basriu të gjithëve ua dha këtë përgjigje. Për çfarë arsye? Istigfari i shumtë e shton bereqetin. Allahu të jep pasuri, Allahu të jep fëmi, Allahu të jep bereqet. Fe kultu staghfiru rabbekum, kërkoni falje te Allahu azza wa xhel. Gjithashtu nga gjërat të cilat e shtojnë bereqetin në jetën e besimtarit është vizita e familjarëve, vizita e të afërmve, vizita e farefisit në një kohë e cila një gjë e tillë është e zbet apo ndoshta edhe humbur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ai i cili dëshiron Men ahabba an yubsata lahu fi rizqi, ai i cili dëshiron që Allahu t'ia shton rizkun, wa an yunsa lahu fi athari, dhe Allahu t'ia zgjat jetën, t'i jep bereqet, fel yasil rahima, le t'i viziton farefisin, le t'i viziton të afërmit e tij. Gjithashtu, nga gjërat që e shtojnë bereqetin është duaja që besimtari ta lut Allahun Azza wa Jall, që Allahu t'i jep bereqet, ashtu siç bante dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Wa barik li fi ma a'tait", dhe më jep bereqet në atë që më ke dhënë. Më ke dhënë shumë elhamdulillah. Në këto që më ke dhënë, më jep bereqet o Zot, besimtari të ban dua që Allahu t'i jep bereqet. Gjitha këto shkaqe e kurorëzojnë një cilësi e cila është ajka e imanit të besimtarit, e cila quhet takuallëk, e cila quhet devotshmëri. Ai i cili ka devotshmëri, Allahu në jetë do t'i jep bereqet, ndoshta nuk do të jetë milioner, ndoshta nuk do të jetë i pasur në sytë e njerëzve, në jetën e tij, në zemrën e tij, në shpirtin e tij, në familjen e tij, në fëmijët e tij do të ketë bereqet. Tha Allahu Azza wa Jall, "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqau la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal-ard." Sikur njerëzit e atij vendi të kishin besuar Allahun dhe të kishin frikë, të kishin devotshmëri, do t'ia hapnim ne dyert e bereqetit nga qielli dhe nga toka. Që të na jep Allahu Azza wa Jall bereqet në jetën tonë, ne duhet të mundohemi t'i marrim shkaqet e bereqetit, ta falim namazin, të lexojmë Kur'an, të kërkojmë falje te Allahu, t'i vizitojmë farefisin, të bëjmë dua ndaj Allahut, të mundohemi të jemi të devotshëm. E lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na jep bereqet në jetën tonë, në familjen tonë, në fëmijët tanë, në popullin tonë, në farefisin tonë, në veprimet tona, në angazhimet tona, në pasurinë tonë, në çdo gjë në të cilën ne mundohemi dhe angazhohemi. E lusim Allahun Azza wa Jall, muslimanët kudo që janë Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tanë Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tanë Allahu t'i shëron. Të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i tij të na shpëton, në xhennetin e tij të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.